Ju përshëndes të gjithëve dhe ju njohim në vijim me titujt kryesor të lajmeve deri në këto momente. 1/4 e shqiptarëve me të drejtë vote nuk kanë ende një mjet identifikimi të vlefshëm për 25 prillin. Ilirian Celibashi bëri thirrje nga KQZ që qytetarët të aplikojnë dhe të rinovojnë kartat ose pasaportat. Sipas tij, është ende pezull vota e migrantëve dhe votimi i pjesëshëm elektronik për shkak të mungesës së konsensusit politik. Partia Demokratike ka prezantuar programin ekonomik, i cili përmban edhe alternativën kryesore qeverisëse. Basha dhe ekspertët premtuan hapje në 110.000 vendeve të reja të punës brenda mandatit të parë të qeverisë. Rritjen e pagës minimale në vlerën 36.000 lekë në muaj, si dhe uljen e taksave. Ndërsa kryeministri Edi Rama e konsideron të pavlerë hetimin nga SPAK të përgjimeve italiane për lidhjet e ndragetas me Shqipërinë, kryeprokurori Olsian Çela tha se është në vullnetin e SPAK të vlerësoj faktet. Kreu i këtij institucioni Arben Kraja i ka shmangur komentet publike për këtë çështje, ndërsa më herët ka thënë se pret informacione nga antimafia italiane. Prokuroria italiane nuk u beson homologëve shqiptar në hetimin për zhdukjen e biznesmenit italian Davide Pecorelli. Grupi i Perugjas është i mendimit se ai është vrarë, ndërsa pala shqiptare thotë se djegja e tij në makinën e gjetur në Puk është aksidentale. Ministra e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu, deklaroi në parlament se kompania amerikane Pfizer ka marrë vendimin, ka marrë nga Shqipëria 2.9 milion dollar për sigurimin e vaksinave, por ajo nuk dha një datë se kur do të mbërrinë ato. Qeveria sipas ministres po negocion gjithashtu për sigurimin e vaksinës AstraZeneca. Aktualisht, injeksionin e parë anti-Covid e kanë marrë 600 mjek dhe infermier, të cilët në shkurt duhet të marrin dozën e dytë. Gjermania nuk është e bindur për efikasitetin e vaksinës AstraZeneca mbi moshën 65 vjeçare. Autoritetet shëndetësore kanë rekomanduar që ajo të mos përdoret mbi këtë moshë, pasi të dhënat nuk janë të mjaftueshme për të vërtetuar sigurinë e tyre. Ndërsa është inspektuar në Belgjik fabrika farmaceutike AstraZeneca për të zbuluar nëse vonesat e parashikuara në shpërndarjen e vaksinave kanë për shkak problemet e prodhimit. Në 85 vjetorin e lindjes të Ismail Kadares, Akademia e Shkencave të Shqipërisë e propozon për të 20-ën herë në 40 vite për çmimin Nobel. Në aktivitetin organizuar me këtë rast, u prezantua edhe libri më i ri, Kadareja në kritikën botërore, realizuar nga studiuesi Bashkim Kuçuku. Libri përmban më shumë se 2500 shkrime nga shtypi botëror për shkrimtarin shqiptar. Këto ishin disa nga zhvillimet kryesore të lajmeve deri në këtë momente.